Kryeministri Albin Kurti ka njoftuar në mbledhjen e qeverisë i ka kërkuar Agjencionin Katastral të Kosovës që ta zbatojë vendimin e gjykatës kushtetuese për të regjistruar pronën e manastirit të Dëçanit. Kurti në të kaluarën ka qenë njëri ndër kundërshtarët më të zënshëm që këto prona të jepen manastirit. Kjo çështje është riaktualizuar nga shtetet e Kuindit gjatë qeverisjes së Kurtit, sidomos pasi Kosova aplikoi për antarësimin në Këshillin e Evropës. Javën që shkoi qeveria sinjalizoi se është pajtuar që këto prona të kalojnë manastirit të Dëçanit, pasi ky është një kurs që Kosova të bëjë hapin e radhës për antarësimin në Këshillin e Evropës. Sidoqë të jetë, dhënia e pronës nuk pritet ta përfundojë çështjen e antarësimit në këtë organizat, pasi edhe vetë qeveritarët presin që antarësimi përfundimtar të kushtetëzohet edhe me çështjet e tjera. Autoritetet lokale në Dëçan kanë refuzuar në vazhdimsi të zbatojnë vendimin e gjykatës kushtetuese për të lejuar manastirin e Dëçanit që të regjistrojë në kadastrin 24 hektar tokë dhe pyll, me arsyetimin se kjo punë është ndërmarrjeve sociale, apiko dhe Iliria, dhe se nuk i ka takuar asnjëherë manastirit.